Ne du ta kthejmë nga Katar 2022, konkretisht me një modele shqiptare e cila duke se ka ndjekur nga afër kampionatin e futbollit duke qenë se prej 3 vitesh jeton në Katar. Do të jemi me modelen Suela Alliu e cila na flet nëpërmjet Skype-it. Mirëmëngjes e dashur, kënaqësi të jemi së bashku. Faleminderit shumë, mirëmëngjesi, urojtini shumë mirë. Faleminderit për ftesën. Ne jemi shumë mirë, po ti qëng edhe më mirë aty me gjithë mirave në Katar, na trego pak për jetën tënde në këtë vend e dashur. Faleminderit shumë. Je kam përshtypjen se mbas kësaj u mendoj se është gjë një soj. Kudo që shkon ka të mirë dhe të këqija, pavarësisht se çfarë do të duket. Mund të jetë ka dhe ato anë pozitive dhe negative. Gjithsesi Katari tani nuk mund të themi se nuk ishte mirë fare, ishte shumë bukur dhe shumë magjike gjithë eksperjenca e World Cup e Kupës Botërore. Është pritur besoj me entuziazëm. Është vërtet një eksperiencë shumë e mirë. Është pritur besoj me entuziazëm shumë të madh në Katar ky kampionat apo jo? E vërtet, me një entuziasm, po ashtu një lloj formë, në një mënyrë, të gjithë ishin pak skeptik se çfarë do ndodhi, nuk e kishim idenë, por shëbati shumë mirë, edhe u surprizuan si vendasi, si ne qetojmë këtu, ashtu edhe të tjerët. Suela, ti je një vajzë shumë e bukur, je një modele shqiptare, më trego pak a e ke tërhequr vëmendjen e tifozëve, a janë shkruar për ty artikuj në për media, a janë publikuar për ty foto? Nuk më ngelet më atë të një të pjesën të ndrejti, por shë kam përshtypjen njësa si gjithë, edhe ishte eksperiencë e bukur të isha pak pjesëmarrës të hapjes në mos, kishim dhe një foto shoot tjera, ti ka shumë gjatë edhe një pune, edhe eksperiencë të tjera të ndryshme gjatë botërorit, por shë kam përshtypjen se, përveç se pjesë për të duke, ma unë në shiova shumë edhe si eksperiencë, faktin që kam shumë në disa nga deshet, drejt për drejt në stadium, ishte shumë bukur. Cilat nga ndeshjet ke ndjekur nga ato që ndoshta të kanë emocionuar më shumë, në finale ishe? Në finale fatkesish nuk isha, më emocionuar se për mua ishte Zvicër edhe Serbi, po është edhe hapja, hapja e momit ndeshja e parë që është bërë dhe të sumër një hapjes edhe ndeshja e parë më disë Katarë, Senegal. Përjetuar, sepse ka për një moment shumë të bukur të historisë të këti kampionati mes ndeshje së Zvicrës dhe Serbis, ku është përkëthyrë si kur luan i shqiptarët kunder Serbëve. Më trego pak për emocionet e asaj ndeshje. E në qënë emocionet shumë të forta, dhe si rëzisht, edhe për mua ka shënë bështike me madhe kërë i njësë nga futbolistët shqiptarë që janë atje, ishën bështike shumë madhe gjithë shqiptarët e Katarit. Jam munduar që t'jenë në stadium për në bështetur normali shqiptarit tanë. Edhe, më të pëshesh, është gjithmonë kështë do jesh patriotë dhe bjen nga vëndi jotë dhe nuk mund të mungoj kjo pjesa, kështë shumë. Prej 3 vite që apo jo, Suela, ti jeton në Katar? Po, 3 vite. Dhe kam marrë në këtu faktikisht shërbim klientin në një nga restorantet tu në Katar edhe pasaj anësh kam bërë pjesën e modelingun, që tani për bëjë full time. Më trego pak për fillime dhe tua në këtë vënde dhe performance si ti vendose të largohesh nga Shqipëria për të shpërngullur në një vënd si Katari, cili, dhe më thënë, nëse kemi par pjesën më të madhe të shqiptarve, tentativën e kam për të shkuar drejt përëndimit, ti ke zgjedhur një vënd i cili nuk është një vënd karakteristik i zgjedhur nga shqiptarët. Më trego pak për këtë eksperiencë. Është vërtet. Atëherë, kam studiuar në fizioterapi në Shqipëri, edhe momenti që kam bërë studimet, ishte ajo tendenca ose ajo dëshirë për të larguar jashtë, për një eksperiencë më të madhe, dhe të më drejtën kam aplikuar edhe në perëndim, dhe këtu, kështu që ishte një nga mundësit e pare që më ofron direkt kontratën, edhe ishte bëhet lëviz për pak kohë edhe, e një jetë i vënd, kur doli mundësia? Nuk e njëja, nuk dhja shumë, dhja shumë. Unë edhe tani edhe për momenti kam shumë shqiptarë që më thonë, jenë në Dubaj, nuk është Dubaj, është Katar, është komplet ndryshe, dhe unë personalisht nuk e njëja, asë kulturën shumë mirë. Dhja vetë në faktë që do shko një event islamik, që është pakten me kontroluaj, pak më ndryshë nga së qemi në, por shë vajti mirë, po, vajti mirë. Përveç të kaluam edhe si situata se që ishte... Si shte vizita jote e parë në Katar? Më trego pak qëfar të bëri për shtypje ndoshta në momentin e parë që vizitove këtë vend? Atër, unë kam mardur edhe në verë këtu, që ka shënë normalisht inzeti i matë shumë në ndryshë nga qemine, por pastaj ishe dhe pjeset e që ke shumë kultura të ndryshme,
Tu ka shenë dy gjerën më kërësërë më të më dhashë, të bënd të ka një nevojë më shumë për të adaptuar. Edhe me kalimin e kohës do mëso, është thjesht është një eksperiencë e madhë të skalit një farë mënyrë, por shë njërë. Si po shkon karriera jote e modelingut, se nga fizioterapia të kalosh edhe të i dedikosh disa videt mira fizioterapisë, për shkuar pas taj në modeling, si ka qënë kjo transicion për ty? Ashtu se që thashtë, unë njësa me transicion të një pun tjetër, edhe duke u munduar që të ziroj, të shvërcoj kohën time të lirë, të merë me një pun tjetër, filloj modelingu nga pak, edhe pojtë të mirë, dhejtë ku pojtë të mirë, rritë sociale në timojnë në koneksion me, në lidhjet me bizneset të ndryshme, me make-up artist, me designer, ose dhe biznes ose agjensi të ndryshme që unë jam këtu duke punuar dhe po e të mirë për momentin. Si influencuese apo je modele me kuptimin e plot fjalës, pra edhe pasarela dhe photoshooting, apo je influencuese në rrjetet sociale? Si e zhvillon këtë pjesë të ndër? Atëherë, normalisht modelet kanë kriteret të ndryshme, nuk jam gatoj pasarelave, nuk i plusë gjitha kushtet, por po më dhe këto, beauty edhe bijuteri edhe abaja ka shumë që shë jam një pjesë tjetër. Commercials, reklamat, fotomodele. Një fotomodele. Edhe, faleminderit. Edhe pastaj ka nisur pak hapas hapi, ka nisur edhe influencer, duke qenë këtu pjesë e një grupi influencerash, shkojmë në për eventet ndryshme, ku ka hapit sa business, dhe marim oferta ose afrimitet nga biznes të ndryshme për të promovuar produkte të tyre ose shërbimet të tyre ose hapit e eventet. Një forme për hapur goxha në fakt Suela edhe këtu në Shqipëri ti e di edhe vetë po ashtu. Ndërkohë më trego pak në përmjet këti kampionati që ju keni ndjekur, a ke patur mundësi ndoshta të krijosh lidhje të reja biznesi duke qenë se gjithë bota praktikisht ka zbarkuar në Katar? Jo të mamë të mamë lidhje biznesi, po ka shumë bukur të shkosh. Apo si e ke shiuar ndoshta si nuk e menduar për punën shumë? I kam në gjërë të vinë rjetë natyrë, shumë rjetë, shumë edhe të pak në ka shumë bukur fakte që të takon shumë njerës të ndryshëm, shumë biznes me të ndryshëm, kemi takuar edhe disa, ose kemi par nga afer disa nga të famshme që janë këtu dhe ka shumë gjërë bukur dhe ajo. Për shumë më ka rastisur që të shikoj e Bella Hadid nga afer, Halima një nga modelet, ka shenë disa rastit që kemi pas disa nga koncertet e disa DJ ose këngëtarë të ndryshme. Ke patur mundësi që ti takosh këta emra, se përmend emra të mdhenjë? Ke patur mundësi që ti takosh? Kam qenë në njëtin event ku kanë qenë edhe ata, por jo të bëja foto ose që ti të kaloj kohë të gjatë. Kam qenë nga eventi ku ata kanë qenë pjesë. Kanë qenë pjesë. Shumë interesante historia, ndërkohë unë dua të dija, ka një komunitet të gjyrë shqiptarësh në Katar? Dhe a jeni të organizuar me njëri tjetërin, apo? Kemi grupe, një shumë njëri tjetërin, dhe një që po shikojmë të njërë në të rri, kështë që po zjërojt një grupë, nëse kam të njëre. Po zjërojt dhe nga dalë. Përsa i përket Dubajit, Suela, për i rësë vërtetës ka një loj para gjukimit ani më përsa i përket fushës modelingut edhe për historit që dollën e tjere tjere është njohur dhe ka marrë, ndoshta deri diku një konotacion negativ. Po në Katara, ka para gjukime përsa i përket fushës modelingut? Nuk ka para gjukime këtu të ndrejtën, edhe unë kam pasur asë një loj rasit të tilë edhe më vje shumë kesha e fakti shë që jepet një loj parëshukim ose që jepet një diqka e tjilë, por shë pak në për mërse kam përnërë në Katar, nuk ka së gjërës e tjilë. Je gjithmonë në kontakte me njërës që janë direct businessmen, për shumë mu janë direct në kontakt me designerit e një brandi fustanësh, apo një brandi abajesh, ose direct një kontakt me make-up artist, edhe pastaj kur je në një agjensi, që është një nga gjërat që unë preferoj të them drejtën, janë agjensitë sepse janë shumë të organizuar dhe ke një grup që fillojnë të merren me talent management, që fillojnë të merren me pagesa shumë të rregullt, që fillojnë merren kanë të gjithë stafin e duhur me art director, drejtor filmash, edhe një staf shumë të mirë, që është për mua është komplet larg nga kjo anë. Po, është komplet serioze dhe do të them të drejtën, Katari është vërtet një nga vendet më të sigurta dhe nëse ka probleme ose ka gjëra që shfaqen në momentin që ti mund të kesh njerëz të pasur edhe bën diçka
edhe të lloj rastesh mund të jenë kudo kam shtypjen, por që janë zgjedhje personale të personave dhe nuk është fare shumë. Katari është shumë i sigurt, nëse ti nuk do të bësh të zgjidhje, nuk e bën dot kurrë, edhe nuk ngasmon dot askush, është shumë i kontrolluar, është shumë i sigurt nga kjo anë, kështu që. Jeton në një botë të ndikuar kryesisht nga feja islame. A ka patur ndonjë ndryshim për ty kur ke shkuar dhe të ka bërë diçka për shtypje, ndonjë rregull ndoshta që ata kanë që ne këtej në Shqipëri nuk e kemi? Të them drejtën, jo shumë, sepse është krye një lloj rrugë mesme, një lloj lirie dhe të gjithë janë të lirë të bëjnë çfarë duan. E kam parasysh që kam marrë të shkoja në një vend, edhe unë kisha menduar se do ishte një vend më i mbyllur edhe më konservativ nga kjo ana, por jo, është gjithçka shumë normale. Janë shumë persona që kush është musliman, paktën u jepet ajo liria dhe kanë mundësinë që kudo kanë vende për të falur. Kanë hapësirën e tyre, kanë orare të ndryshme, dhe është shumë gjë e mirë dhe shumë liri për të gjithë, kam përshtypjen, kështu që nuk më kanë ndikuar. Ka disa rregulla, një modesti do thoja, do ta përmendja përsëri këtë fjalën, se kam përmendur disa herë në rast të bëjnë intervista ndryshme, dhe është vërtet fakti që ndikon atë. Ke ndërmend të jetosh në Katar, Suel? Atëherë, unë mendoj shumë shpesh fakti që duhet të eksperimentoj ndoshta shumë ose të kemi shumë eksperjenca, nuk kam qenë akoma, nuk kam jetuar akoma në Perëndim. Edhe nuk e di, do le përsëri gjërat janë shumë hapur dhe shumë në mënyrë natyrale të vinë. Për momentin është vendi ku po jetoj, edhe do shikoj për një të ardhme, qoftë këtu, qoftë më të vërtetë nuk kam e sigurt. Diku ku ti mund të ndihesh mirë. Ndërkohë familja jote ka vizituar Katarin, ke patur mundësi ti marrësh pranë vetes? Ende jo. Urojmë të do të shumë pasit, nëse të është mirë, falim djerë, në muat e dimër të është mirë. Qëllon që është në freskit, për momentin është shumë ftohtë, gjatë darkës, është goqa erë dhe ftohtë, por muat e dimër të tërë në tërë shumë bukur që të vizitohet Katari. Na e bërë edhe ne një ftesë kështu për të ardhur edhe për ta vizituar, pse jo në të ardhmen, se e tregove shumë bukur historinë tënde. Suela, unë falenderoj shumë që kishe me mua në këtë mëngjes, je shumë e bukur dhe komplimenta, falem, dhe turoj shumë suksese. Faleminderit. Të përshëndesim nga Tirana. Ciao ciao. Ishim me Suela. Alliu, Modele, nuk e di nëse tha diçka të fundit edhe ndoshta ndërpreva. Po, shifemi së shpejti shpresoj në Shqipëri. Unë uroj që kur të vish në Shqipëri të vish edhe këtu në studio dhe të takojmë me publikun edhe këtu live. Dhe ishte shumë kënaqësi. Faleminderit shumë dhe njerë. Përshëndesë, dashur. Ne ishim në këtë lidhje direkte me Katarin për të zbuluar pak nga emocionet që shoqërojnë këtë vend, po për të njohur edhe modelen shqiptare Suela Alliu, e cila na tregoi dhe na rrëfeu pak më shumë në rrugtimin e saj drejt këtij vendi. Më tepër ishte edhe një shkëmbim me eksperjenca, çdo thoja unë, dhe të zbuluarit të një kulture e cila, sikurse e parapriva dhe në bisedë me Suelën, nuk ka qenë shumë pranë shqiptarëve. I kemi patur syt më shumë drejt Italisë, drejt Greqisë, e jo fort drejt një vendi sikurse Katari. Ama përgjatë këtij botërori ne zbuluam se është një vend shumë interesant për të vizituar dhe pse jo mund të kthehet në një destinacion turistik për shumë shqiptar në të ardhmen. Ne ndërkohë shkëputemi me një klip muzikor, do të rikthehemi vetëm pas pak në studio për të folur për punën e rinisë, për vullnetarizmin dhe për aktivitete që lidhen pikërisht me të rinjt shqiptar. Vetëm pas pak në program.